Ju përshëndes gjithë këtu nga Tirana. Sot do të shoh një video duke shëtitur këtu në kryeqytet, ku do të shohim disa pamje këtu nga Tirana nëpërmjet një shëtitje me biçikletë, siç kam bërë edhe në disa prej videove të tjera. Shohim se si është rezultati, sepse po testoj një tjetër kamera dhe jam kurioz të di nëse funksionon mirë apo jo. Ky është drejtimi nga diga e liqenit, po shkojmë drejt bllokut. Ku është edhe kjo rrugë e cila të dërgon pikërisht në blok. Duket e qetë Tirana, temperaturat kanë freskuar pak, kurse kemi ato temperaturë dhe nxehta që ishin pak javë më parë, ku këtë vit kanë qenë vërtet shumë të larta temperaturat. Ka patur dhe zjarre, ka patur probleme me disa zona të Shqipërisë, ku janë ndjekur hektar të tërë kodrash, malesh apo kodrinash, fusha pse jo, por ka patur dëme edhe në banesa. Ndryshe nga vitet e kaluara, ky ka qenë, mendoj, viti më i vështirë për sa i përket pjesës së zjarreve në Shqipëri. Tu tani arritëm tek sheshi Wilson. Pjesë e mirë rrugët e Tiranës kanë korsinë e tyre të biçikletave, dhe kjo është diçka shumë e mirë, por ka dhe korsi të tjera që nuk e kanë të opsion. Është jemi në blok. Këto janë dhe baret apo kafenet e bukura këtu në brendësi të bllokut. Për të vizituar të gjitha këto zona do të ketë një video të dedikuar. Problemi këtu në Tiranë është mbetet pjesa e parkimeve të mjeteve dysh. Mjetet dysh dhe sidomos vështirësia më e madhe për ne që udhtojmë me një biçikletë është kur mjetet ta bllokojnë të tërë rrugën. Ndryshe nga ky drejtues që sapo kaluam, që të paktën kishte lënë një hapësirë që ti mund të kaloje, ndërsa një drejtues mjeti pak më sipër e kishte bllokuar të gjithë rrugën e korsisë së biçikletave.
Fatmirësisht disa mendojnë edhe për bicikletat, duke i lënë të paktën një hapësirë drejtuesve të bicikletave që të kalojnë. Sepse në shumë raste ndërkohët e tërë përsia e bicikletave nga drejtues mjetësh. Tani i drejtohemi qendrës, ku fatmirësisht u hap edhe semafori. Ura Milan. Kjo është një pjesë shumë e bukur këtu në Tiranë, ku mund të shëtitësh fare qetësisht me bicikletë dhe i është dedikuar pra bicikletave kjo pjesë e rrugës këtu në bulevardin Bariam Surri. Gjatë këtij viti do të kemi video shumë të bukura nga e tërë Shqipëria, ku do të shohim shumë video interesante. Do të kemi video të cilat ndryshe nga herët e tjera, do të ketë një stil tjetër të bërit video, siç kemi filluar edhe me video 360 gradë, do të bëjmë edhe me shumë video të reja, ku pajisemi edhe me teknologji më të re, më të avancuar, ku shikuesi do të shohin gjëra shumë interesante nga Shqipëria. Me besoni për këtë gjë. Do të ketë një ndryshim radikal të videove këtu në kanal. Megjithëse ne kemi shfaqur video shumë interesante, video spektakolare që rrallë gjenden në YouTube, ku shohim këtë lloj cilësie që mundohemi që të shfaqim këtu në kanalin tonë në YouTube, video në formatin 4K HDR, tash në së fundi kemi filluar dhe në formatin 8K HDR, çka është një revolucion, sepse nuk është shumë e lehtë që t'i bësh video të tilla, me besoni është shumë e vështirë, kërkon shumë mund, kërkon shumë kohë, por kërkon edhe teknologji. Se ka ndonjë ligj që ndalon këto drejtues mjetësh që mos përdorin zhurma akustike, siç janë borit e makinave në mes të qytetit, në mes të njerëzve, në mes të zonave të banuara. Do të ketë penalitete për këto lloj drejtuessh. Edhe për çfarë? Krejt pa lidhje. Thjesht nga që disa drejtues mjetësh nxitojnë dhe duan të shkojnë me shumë shpejtësi atje ku janë nisur. Nisur në ore 10 minuta më parë, një gjysore më parë, një orë më parë për të shkuar në destinacion. Mos e lini udhëtimin tuaj sekondat e fundit, minutat e fundit. Dhe pastaj përdorin bori mjetësh duke shurdhuar njerëzit në rrugë. Shikoni sa e bukur është kjo pjesë e Tiranës. Tani ne jemi tek Parku Rinia. Ja afrohemi qendrës tani, ku po dalim tek zona e ministrive.
Tani kalojmë në anën tjetër të rrugës. Duhet pa kujdes sepse janë paburët dhe qëllon që njerëzit kalojnë aty, duhet shumë kujdes këtu. Se ka ndonjë kursi dedikuar për njerëzit, por thjesht me pa kujdes mund të kalosh. Turistë shumë lëvizin në rrugët e Tiranës. Siç edhe vini re duken grupet e turistëve që vinë në Tiranë, eksplorojnë Tiranën. Mendoj se më shumë do të kërkojë Europa që ne të futemi në Bashkimin Evropian tani së fundmi, se sa ne t'i ludhemi Europës për t'u integruar, sepse jemi bërë para shumë një shtet evropian për disa gjëra. Derisa mbetet ende sfidë, infrastruktura dhe rrugët e Shqipërisë, pjesa e shëndetësisë, ndërsa për pjesën e rendit mendoj se jemi okay, sepse nëse është ditë në Tiranë në mes të natës, në 1, në 2, në 3 të mëngjesit, kur ti dëshiron të shëtitesh, në Tiranë është shumë siguri, është shumë safe dhe madje disa youtuber të huaj kanë bërë video për këtë lloj gjëje këtu në Tiranë. Shohim edhe grupet e tjera të turistëve këtu në Tiranë, të cilët normalisht ndalesën e parë e kanë tek heroi ynë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Tani është orar pasdite, është orari më i bukur për të bërë këtë video. Kështu që po zgjedh një plan më lart dhe po ju përcjell pamje këtu nga Tirana. Ku shohim grupet e turistëve që lëvizin në Tiranë. Njerëzit që kanë dalë të relaksohen me temperaturat optimale që janë tani këtu në Shqipëri. Është gjë e mirë edhe kjo prania e këtyre pëllumbave që janë këtu në Tiranë, ku ditë ditës shoh që po shtohen te i mase. Kjo tregon paqe, tregon që edhe këta pëllumba gjejnë qetësi këtu në Tiranë, sepse para disa vitesh edhe këta kanë qenë të sulmuar nga individ keqbërës, nga njerëz keqbërës që i gjuanin, i vrisnin apo i dëmtonin këto shpend. Ja ku shohim grupet të tjera turistësh, janë italian. Vabbè, lei rimpiange il fatto che non ha potuto studiare, ecco, quindi lei darebbe di tutto per aver avuto la possibilità che io ho avuto. Është një pjesë e bukur e Tiranës. Dhe vërtet, sidomos në këtë orar këtu tek sheshi Skënderbeu. Disa njerëz esin dhe shëtisin, disa të tjerë preferojnë që të qëndrojnë te këto stolat e vendosur këtu para muzeut. Muzeu i cili ende është në rikonstruksion. Se çfarë po bëhet aty, unë nuk e di, por parashikohet që punimet të zgjasin 3 deri në 5 vite. Shoh që edhe Eyes of Tirana, ndërtesa me kube që njihet në gjuhën popullore, Paka shumë ka përfunduar fasadën në pjesën ballore të sheshit Skënderbeu. Tani jemi sipër parkimut në toksor.
i cili është këtu në sheshi Skënderbej, dhe një xhiro drejt momentit e heroit tonë kombëtar, sepse ky është një kënd që shfaqet më bukur monumenti. عندك بتيجي في شرطة سرية كتير. Ju që po shikoni këtë video, ju sugjeroj që të zgjidhni maksimumin e cilësisë. Nëse pajisja juaj, telefoni apo televizori ka të integruar formatin 8K, ju sugjeroj që të zgjidhni këtë format sepse është maksimumi i cilësisë apo kualitetit në 8K. Kështu që shpresoj që keni pajisje sa më të reja dhe të më shihni në cilësinë maksimale të mundshme. Do që të futemi te kjo pjesë që quhet Parku Europa. Të bëjmë edhe një xhiro këtu. Parku Europa. Në video ju nuk e kuptoni dot, por këtu vërtet vjen një era bar. Është një aromë shumë e veçantë kësaj pjese të qelbëruar të Tiranës. Shikoni se çfarë shpejtësia ideali me skuter. 30, 40. Aty po vazhdon Napoleoni tek artistët e rrugës. Mirë, miqtë e mi, atëherë jemi pak minuta në këtë video këtu nga Tirana, ku u mundova t'ju përcjell pjesën qendrore të Tiranës. Shpresoj që t'ju pëlqejë kjo video në formatin 8K 360 gradë. Video të tjera do të shohin në vazhdimsi. Ndaj ndiqini këtë kanal duke bërë subscribe dhe duke na suportuar me një like nëse ju ka pëlqyer kjo video. Nëse po e hasni këtë kanal për të parë, shpresoj që t'ju pëlqejnë videot tona. Ndiqini kanalin sepse shumë video interesante do të shohin në vazhdimsi këtu në YouTube nëpërmjet kanalit tonë. Nga Tirana, ju përshëndes, kalofshi bukur.